Jemi rikthyer, jemi rikthyer. Dhe është sigurisht momenti që të shkojmë edhe një vrap këtu shpejt e shpejt. Po. Edhe deri në Kosovë. Asa bukur, asa bukur. Do të shkojmë në Kosovë padyshim, një vend i cili sigurisht që ndjenjën radhëtare ka shumë herë më të freskët se çdo vend tjetër i Shqipërisë. Padyshim, ajo është një Shqipëri më vete, edhe një herë thjesht politikisht në ZMR ne jemi të tërë shqiptarë. Po. Dhe jemi të tërë së bashku. Me këtë tingull, me këtë. Një vend sigurisht të cilin duhet ta përfshinim, do ta gjenë një moment që ta përfshinim në Boeing 104.6, edhe për të vetën arsye se tashmë është në mes një debati të cilin nuk e meriton, për të thënë të vërtetën. Kombet e Bashkuara, se është një paradoks i madh këtu, Kombet e Bashkuara së bashku edhe me Amerikën vendosën që të jepni suverenitet këtij populli, e ky popull tashmë bezdiset nga njerëz keqdashës. Megjithatë, ne kemi një djalë në një lidhje direkte i cili ka qenë në linjën e parë të luftës së sa atij emri i cili solli lirinë dhe Kosovës, UÇK-s. Ai quhet wow. Dardan Krasniqi, i lindur në Prizren, dhe sot e kësaj dite jeton në Malishev. Është i martuar, babai i fëmijëve, sepse për fat të mirë tashmë nuk kemi nevojë të luftojmë nga ato luftrat e shëmtuara, por sigurisht vazhdon akoma që të luftoj politikisht, sepse është një aktivist në lëvizjen vetëvendosja. Dardan Krasniqi në një lidhje direkte nga Malisheva. Mirëmëngjes Dardan. Mirëmëngjes. Tashi, Dardan, a kishe ndo një element tjetër shqiptar? Në ke vënë qift e din. Jelë një kënd shqiptar aty. Lamur në Shqipëris, lamur në UÇK-s dhe në ke bërë zemrën mal. Se edhe ne u përpoqëm, deri diku. U përpoqëm t'i jemi sa më komtar, me një Skënderbe, me një Shqiponj, me një qift e li, po sa ty jo dhe aqë. Gjëbët, mirë mëngjes. Mirë mëngjes për ju dhe gjithë dëgjusit e radios dhe televizionit tuaj. Nuk i di nëse dosh koincidencë, mirë po më pari që duke dëgjuar emisionin tuaj edhe konsistoj aty që të përmendet e madhja në zhmi e pagarishë. Po, absolutisht, e kemi artisten e përzgjedhur. Që do të shpjegoj këshu shkurt fare, Dardan. Ne çdo ditë zgjedhim një artist të çdo lokacioni që vizitojmë. E kur vendosëm të vizitojmë Shqipërinë e Madhe, vendosëm që në zhmi e pagarishë atë ishte artistja të cilës i dedikonim kohën e saj. Pikërisht këtë ishte ta ndërlidhi se po ju përshëndes nga vendlindja pikërisht në zhmije Pagarushës. Në zhmije Pagarusha është pikërisht nga Malisheva. Wow. Nga fshati Pagarushi Malishevës. Edhe normalisht që Malisheva në gjithë historinë e saj si pjesë e kësaj e trojeve shqiptare njihet me flamurit, me qiftelinë dhe me këngën. Aha. Pra njihet me bareshën e madhe siç është në zhmije Pagarusha, mm-hmm. njihet me qiftelinë që ka prodhuar rapsot të mëdhej. Si emra që me siguri që janë pënjohër edhe atje, mm-hmm. po këtu janë shumë pënjohër si Salje Feriz Krasniqi, mm-hmm. të bjetë të Sef Mleçani, si që i themi ne, si që quem ne këtu, mm-hmm. pra kjo është identiteti jonë, flamuri, mm-hmm. qiptelia, pushta, është historia jonë. Dardan, kjo është një pyetje që po e bëj dhe di përgjigjen, por ndjenja kombëtare në Malishev, por në të gjithë Kosovën vazhdon akoma të jetë e gjalla, po ja. Them drejtën është një zbeje për shkak të keq politikës. Mm-hmm. Unë nuk doja sot ta filloja për këtë fest madhe të kombit tonë shqiptar me një thënie të famshme të një kroati, një shkrimtari, një dezidenti kroat, mm-hmm. Bruno Bašić. Domethënë, më së pak ti kisha pas dëshirë për shkak të lavizë krenarisë të popullit shqiptar sot ta filloj me këtë thënie, mm-hmm. e as më pak në festën e 28 nëntorit. Bruno Bašić është një dezident kroat i cili në vitin 1978, 3 ditë para se të vritë, ka thënë këtë thënie të madhe e që konsiston me politikën tonë në Kosovë, mm-hmm. Shqipëri dhe gjithkund ku ka shqiptar. Ai thotë kështu: kur të shlirohemi nga robëria serbe dhe ta krijojmë shtetin tonë, do të shihni se si do të vjedhin këta tanë. Ndë shekuj thotë na kanë vjedhur dhe na kanë plasëshkitur, mirë po më të mëshme do të jetë kur këta tanë pasurinë tonë do t'ia fshisin rrotave të Samës dhe makrovjedhësve. Dhe do të vërsulen kundër nesër kur shpezët garbiçan. Atëherë pyetja më e madhe dhe më e pasgjithshme do të ishte se si do të shpëtojmë nga njerëzit tanë. Pra, s'kemi që bëjmë, jemi të me... 20 vite kjo konsistent,
Përshkrim, është përshkrim, e vërtet është, e vërtet. Megjithatë, ky është populli shqiptar me të mirat e të këqijat dhe veta. Sot është një ditë feste, sot ne nuk celebrojmë politikën, sot ne nuk celebrojmë ligjet, nuk celebrojmë administratën, celebrojmë identitetin shqiptar. Celebrojmë ngjyrat kuqezi, të cilat padyshim kanë pasur probleme përgjatë shekujve, kanë pasur vështirësi, kanë qenë të nështruar, e sot fakti që në 2020 ne kemi republikën tonë, republikat tona tashmë, dhe ne flasim gjuhën tonë në trojet tona, kjo është absolutisht një gjë për të celebruar. Dhe është një fest për të celebruar përtej të gjithave, Shqipërinë e bashkuar dhe mikpritjen shqiptare që na karakterizon. Dardan, nëse vjen njeriu me liseve, pret shqiptare shqiptarin apo po me len vetëm të shtoj diçka se nuk duhet të jetë vetëm 28 nëntori si ditë që na kujton se jemi shqiptar. Kemi flamur, do të jemi një kom. Pra do të jetë në 365 ditë të vitit që na bëjnë të ndjehemi shqiptar dhe krenar. Kjo është ajo që desha me ndërri. Normalisht Malisheva, po dhe Kosova dhe shqiptarët në përgjithësi janë njerëz që i karakterizon mirëpritja, besa dhe fjala. Gjithsesi që këtu alo akoma vazhdon të jetë kështu dhe tradicionale oda siç e themi ne, ku mikpritja është pjesa më bujore dhe më krenare e jonja. Patyshim që besoj dhe siç e kemi parë dhe siç është dëshmuar, ndonjëherë në Kosovë bëhet shumë herë më bukur se sa në Shqipëri, po, për të vërtetës, ku festojnë të gjithë, dalin rrugëve dhe tu bojnë. Dhe shumë shqiptar të Shqipërisë, domethënë, shkojnë për ta festuar në Kosovë, për vetëm për këtë arsye. Por ky vit padyshim që do të jetë i vështirë sepse për shkak të masave dhe situatës aktuale nuk mund të kemi grumbullime. A keni organizuar ndonjë fest simbolike, sidoqoftë, do të ketë diçka këtë vit, Dardan? Janë organizuar edhe në nivelin qendror dhe në nivelin lokal, këtu ku jam në Malishev, disa evenimente, kështu organizimet e vogla, mirë po duke pas parasysh pandemijën. Malisheva në gjatësoj pandemije ka qenë lënduar kohë, për shkak se ka qenë të treva e prekur më së shumti, dhe gjithashtu ka marrë jetat e disa njerëzve të cilët kanë qenë me të vërtet njerëz të ndershëm, kanë qenë veprimtarë, kanë qenë luftetarë. Personalisht kam humbë nga pandemia 7 shok lufte, për cilët edhe shfryzoj rasin që familjeve ty nësët në këtë ditë dhe gjithë familjes të cilët kanë humbur më dashit e ty nga pandemia, që shprejnë kushtlim edhe letë mbahen, kjo është jeta. Ne imi goditë shumë nga kjo pandemi, ti është e patrejt, për diçka që nuk umvar nga neve. Ne do t'a kujtojmë sa 28 nëntorin, për arsye se kemi shumë arsye për të festuar, Absolutisht. Po ka evenimentet, ose ka organizime për cilat ne zakonisht fillojmë të nderojmë dëshmorët e kombit, ata të cilët e nacionën veri, ka kësi organizime, po gjithmonë duke pas parasysh edhe protokollin apo rregullat të cilat duhet i përmbahen për shkak të pandemisë. Dardan, po familja juaj për shembull, si e feston këtë ditë tradicionale? Këtë ditë të veçantë për Shqipërinë. Çfarë përgatisni? Nuk e di. Flamurat. Ne zakonisht si familja ime, kështu personalisht familja ime, fillon me homazhet të varrezat e dëshmorëve, për arsye se ne kemi, personalisht kam gjagjajnë dhe qunën e gjagjajt dëshmorë të rënë, njeri në luftën e Kosovës, jetën në luftën e Macedonijës, vizitojmë njeri tjetrin për të shprejur edhe krenarien, po përnda dhe dhimbje në këtë ditë, se nuk është ditë e letë. Atë vazhdojmë me takime, me shokë, me miqë, evokojmë kujtimet e luftës. Pa dyshim se 28 nëntori, ne gjithë vitin kalendarik e kemi ne shqiptarët me ngjarje të mëdha. Mirë, po 28 nëntori, pa dyshim që konsiston prej Gjergjit atje, nuk është rasti prej Gjergjit, e deri te Ademi, këtë Ademi Ashari, cili konsiston që 28 nëntori është ditëlindja komandantit legjendar Ademi Ashari. Paska disa motive për të festuar, pra. Po jo, në Kosovë, në përgjithësi për shqiptarët është këtë ditë shumë e madhe, pra arsye se konsiston edhe me ditëlindjen e komandantit legjendar Ademi Ashari,
edhe konsiston me dalin publike për herë të parë të ushtrisë shërbëtore të Kosovës. Patyshim. E jo vetëm nga flamuri, por edhe nga përshkrimi yt, ti Dardan ke qenë pjesë e luftës në fakt, dhe unë e di shumë, kemi të gjithë të qartë që nuk ka qenë absolutisht fare ditë të lehta. E sot e kësaj dite vazhdon akoma të mos jetë lehtë për këtë organizatë. Si është, do doja të dija unë perceptimi i popullit nga ana tjetër. A keni mbështetjen e komunitetit, sepse tashi individët sigurisht i bëjnë gabimet e tyre dhe nuk e vënë dorën në zjarr absolutisht. Për askënd. Por opinioni i përgjithshëm, unë besoj se do të vijë ai bashkimit kombëtar. Por do doja të dija në këtë debat kaq të nxehtë që po bëhet tashmë për dhe akuzat e mëdha që janë ngritur UÇK-s në fakt, si e shef ti qëndrimin që populli mban? Them të drejtën, populli, UÇK-ja është pjesë e popullit, për arsye se djemtë e saj kanë dalë nga ky popull. Pikurisht. Populli shqiptar gjithandej edhe këtu në Kosovë nuk e ka mirëpritur mirë. Patyshem që është një padrejtësi e madhe që i bëhet edhe luftës tonë, kur kemi parasysh se ne kemi mbi 1330 fëmijë të vrarë, kemi mbi 20,000 femra të dhunuara nga fashizmi serb, kemi qindra shtëpije të djegur ato që me siguri në kujtesën tonë janë të pashlyeshme, por nuk e di se sa ju keni mujtë që të jeni me po këtë dinamizëm edhe me po në gjarët e luftës, kur kemi parasysh faktin se Serbia që ka bon Kosovë, edhe nuk ka dhonë, asë nuk ka po kërkim falje, asë nuk ka pagu dëmë shpërblimet, edhe asë për kundra zi, asë nuk ka bo një reflektim, vazhdojnë tjetë poja Serbi fashiste me Vučićin, një ishë minister të regjimit i Miloševićit, normalisht i gjykate speciali është një padrejtësi e madhe, është racistë se vetëm shqiptarët gjykojnë, është e pa drejtë se thash vetëm krimet e shqiptarëve, pretendimet për krimet shqiptarëve, ajo filloi me pretendimet e Dick Martit, duke përfshirë atje edhe pjesën shqiptare të Shqipërisë për shtëpinë e Virr, edhe doli që nuk është fare ai pretendim. Mirë po, për faji më i madh, unë duhet gjithmonë të jem kritik me veten tonë, ne nuk i kemi detyrat tona siç duhet. Pra kjo për fajin e qeverisjeve tona të pas luftës, për shkak të urrejtjeve të mëdha politike, ka ardhur edhe kjo gjykatë. Është një sfidë e madhe për Kosovën në veçanti, është kogja në angazhim ose në mobilizim që duhet jetë që nxirret, se kjo është një luftë diplomatike që e bën Serbia. Po, absolutisht. Nuk mundesha Talia jashtë pa e biseduar edhe këtë pjesë, Dardan, pasi UÇK-ja padyshim është pjesë shumë e rëndësishme e identitetit dhe historisë shqiptare. Ne nuk do e politizojmë situatën padyshim, sepse sot këto ditë padyshim janë ditë bukura. Janë ditë feste, por janë celebrimi. Janë edhe histori që ne kemi dëgjuar në periudha shumë të errta kur kemi pritur vëllezërit tan të Kosovës, shqiptarët e Kosovës nëpër shtëpiat tona dhe janë histori që është gjallë mes nesh padyshim. Absolutisht. Atyre, Dardan, ne do të falenderojmë pa fund dhe urojmë që të festoni, të gjeni mënyrën që të festoni edhe kësa ere, si të gjithë shqiptarët në për shtëpit e tyre së paku do të festojnë ku do sot, parësi se nuk dalim do të sheshëve, po do kemi Shqipëria dhe Kosova do të vazhdojnë të mbijetojnë, kështu që do të kemi dhe ditë të tjera dhe vitë të tjera që do të festojmë. Dardan, ishte kënaqësi që ishe me ne sot. Faleminderit me lejet të mbi fjalët e fundit. Pa. Të falenderoj për këtë ftesë edhe për këtë bashkëbisedim. Gjithashtu juve ju uroj festën e 28 nëntorit. Meqense zonja apo zonjusha apo motra ime aty përmendi që kur i kanë prit vëllezërit dhe motrat tona kur kanë ikur gjatë luftës atje, me lejon ti përshëndes gjithë ato familje që kanë pritur, veçanti familja ime, nëna dhe gjyshja. Kanë qenë në Bulqis, të Teta Flor, besoj që aja ose më dëgjon ose do ta ketë rohin ta shetë. Dëgjojmë në YouTube, pa mëra. Dëgjojmë në 28 nëntorin, falimderit të përshëndes të gjithë dhe pola gëzime edhe gjithë mira. Falimderit gjithë mira. Miro pashim, Dardan, gjithë mira. Shpet, ecim, jemi tek një grup i cili, edhe ky është një ato grupe që në qoftë, nuk e shqiptarën që ose nuk i nje. Është Jericho dhe një këngë legendare. Tyre si që është kanga e ashikve në Boeing 104.6.